që ta çmitizojmë çështjen e të drejtës së vetos. E drejta e vetës do të ishte pamundësia që komisioni dërgojë një parlament një draft një anëshëm. Kjo është drejta e vetës. Do të thotë, nëse Partia Socialiste shkon dhe thotë që ky ne si komision me shumicë votash duam të çojmë një draft një anëshëm, një nga bashkëqytetarët ka drejtën e vetos. Kjo është drejta e vetos. Pa. Që drafti nga komisioni mos shkojë parlament. Prit një sekond. Kjo më ka është shumë i thjeshtë. Ore kur bëhet fjalë për reforma ligjore, gjithpërfshirja nuk është domosdoshmërisht dakordsi e gjitha palëve që të sqarohen. Në një republikë parlamentare, 84 vota janë mjaftueshme për ndryshuar çdo ligj pavarësisht se palët e tjerë nuk mund të jenë dakord. Pavarësisht se ka komision apo jo. A, ashtu, sepse nëse është kështu e kemi zgjidhur problemin. 84 ka. Zgjidhur është problemi, po o çfarë i zgjidhur është problemi. Partia Socialiste bashkë me ato deputetët e Bashës e kanë zgjidhur mos bëjmë po. Mos bëjmë kot fare. Jo, problemi është që nuk po shkon. Ata bëjnë online dhe kemi zgjidhur. Jo, nuk po shkon këtu, nuk po shkon. Mbyllim po shkon. Ja po ta mbaroj. Vendoset një natë ajo. Edhe s'ka nevojë as për parlament as për gjë. Po ti ishte kështu, po të ishte kështu, doja kishim falur bashkëtarin e Komisionit të Reformës së Drejtës, nuk do kishim në interes. Okej, okay, që të sqarohemi. Dhe ne propozimet tona i kemi publike. Asnjë propozim përveç tonit nuk është publik sot që flasim. Ka një qendrim të Partisë Socialiste në vetë këshilltarit për grupin parlamentar, që është jo lista të hapura, jo zonë kombëtare, jo votim dhe numërim elektronik. Ky është qendrim për së sot, dhe sot që flasim. I kundërt me këtë që keni ju. Absolutisht i kundërt, bijem dakord me PS-n. Vetëm për votën e diasporës. Për të dyja do të tre ato i ka kundër PS-ja, edhe votën. Zoti Eridian Saliani në një intervistë për shtypin ka thënë, ne nuk kemi kundër, jemi kundër listat hapura, ne duam një herës natyral, që do të thotë që listat do të jenë mbyllura, nuk duam një zonë kombëtare zgjedhore dhe problemi i Zoti Rama nuk është vetëm listat e hapura, është një zonë zgjedhore. Pse? Absolutisht. Pse? Sepse sot që flasim, Partia Socialiste merë në zgjedhjet e 2021-it, merë 28% të votave, që do të thotë nuk merë majorancë absolute, ndërkohë që merë 52.6% mandateve, që do të thotë merë majorancë qeverisë me mandate. Është vërtet. Dhe kthehemi në faktin, kur një shumicë, që nuk është shumicë reale në vot, kthehet dhe bëhet shumicë qeverisë. Dhe ky sistem, dhe pse nuk e donë Zoti Rama ndryshimin e sistemit, pikërisht për këtë arsye, është sistem që i konvenon. Është një sistem i cili e prodhon, i prodhon një majorancë qeverisë pa që nevojë që të marrë 50% plus 1 të votave të shqiptarëve. Po. Dhe ky është problemi që ne kemi me sistemin aktual zgjedhor. Dhe prandaj ky sistem duhet ndryshuar, jo për shkak se sistemi një zonë zgjedhore favorizon partitë e vogla, por sepse ky sistem ka dy probleme aktuale. Jo, i favorizon me ta themi që po, po ndërkohë zgjidh dhe disa probleme që ne i kemi aktualisht. Po, këtë e bën. Që është ka pabarazi vote, ka dhe mungesë përfaqësimi. Në zgjedhjet e 2021-shit kishit parti që me 40.000 vota morën 3 mandate dhe parti që me 100.000 vota morën 4 mandate. Okay. Që do të thotë një pjesë dërmuese e votave nuk sjellin përfaqësim parlamentar dhe kishte edhe parti që morën gati 20.000 vota dhe nuk fituan dot asnjë mandat.